Кетсей мост пүште! Мост пүште көрсе! Улы бош! Talking to you? Unë këtë isi cilë e mësus tjerë me ju edhe nuk më interesohë. Po në orë ti me, në sa jam unë këtë, nuk do t'ju bekë kërkush me do. As tjera të sunë. Një me lësë atë. A më shile në ure atë. Me së ndohë e shkohë. A dhe një të ditën e pao. Me mu do mirim i vesh vetë me fjallë. Gjartë? Kira më këtë, që ke? Që? Në sa prëmtime si këra li zukatë? Në sa prëmtime si këra li zukatë? Ose një fletore të shumë të kërë të mërëtime që asë në pralisë gjithë të mërëtime. Okej, përfundoj. Gjithë të avullinat rrëth murit. Me karikët e bëjmë një rrëth perfekt. Një, dy, tre. Një, dy, tre. Një, dy, tre. Një, dy, tre. Unë të zeftë me këtë sunit.